16 vjeçarja nga Divjaka gjen vdekje në mënyrë misterioze. Ja çfarë deklaruan mjekët. Një ngjarje e rëndë tronditi Divjakën në 11 shkurt. Justina Murizi, 16 vjeç, humbi jetën në mënyrë misterioze. E reja u dërgua në spitalin rajonal të Divjakës dhe më pas në spitalin e Tiranës, ku ndroi jetë tragjikisht. Sipas mjekëve, ajo ishte vetë helmuar. Vajza ka humbur jetën në rrethana të paqarta dhe shkaku ekzakt i vdekjes së saj nuk është zbardhur ende. Drejtoresha e shkollës ku e ndjera studionte ka deklaruar se Justina ishte vajzë model dhe shëmbullore. Prokuroria ka nisur hetimet për zbardhjen e ngjarjes së rëndë.